100 hektar tokë bujësore në maqellar të Dibrës edhe këtë vit nuk do të mund të kenë ujvaditës. Banorët janë skeptik edhe për këtë sezon, megjithse vitin e kaluar ju është premtuar që rezervuaret edhe kanalet do të viheshin në eficiencë. Banorët e mbetur aty janë kryesisht të moshës së tretë pasi rinia ka emigruar, si pasojë mungesës së perspektivës për të ndërtuar të ardhmen në maqellar. Të moshuarit thonë se vetmja shpresë për të marrë prodhime bujqësore janë rreshtet e shirave. Përveç se kostoja e proceseve të punimit të tokës është e lartë, banorët shprehen se problemi më i madh mbetet ujvaditës. Uj s'ka fare maqellar aty. As për të pirë nuk ka bilim. Jo për vaditje. I mbjedhim tokat jonxha, këtë jonxha s'ka gjo, me mbledh. Ujqin ata me rajat, prujat e ujqin aty. Qish veprim, unë e kam me pus. Me pus për uj. Gjithmonë më kështu ka qenë, maqellar s'ka uj fare njështë. Vetë mbjell tokën kotë. Erë kanali pi në blatë, poshtë, në blatë, erë dhe këtu, u prish kanalin, në kotë demokratisë në ma, nuk i ka vu dorë kush. Si ka vu dorë kush. Kanali dilë të dhe. E ne kapte një këpqish shkonte. Tështë të asë, nuk e qajnë kaj, e marrin qëta vota, në seksionit bujësisëve, kotë i merë parit njërë. Se nuk, pika e paro vaditja njërë. Bima vish këtë atë kohë, mund atë kohë që jepet prodhimi, që e formon kalinin, u iska. Për që ata që jemi këtu, ose atë rrit kanik, kanik, këtë në emigrimi, shumë i tha. Ki ideal, ka e në kinë në emigrimi, unë 5 asë njësë këmë këtu, dhe në dy pleqët jemi me pensionista. Për këtu s'ke, s'ke më shishë thashë ndi. Sa dhije kohë që bënë, formon kokën kalinin këtu, është pa ujë. Vendi i vdeku nuk, për ujë. Ujë va ditë srepë si shkimi, në malë kimi sa dush, në katon nuk gjenë fare. Pse? As tuba për ta pro ujën, as kur gjo fonte kanë ardhë, se ka i kanë shko nuk e dim. Qa të bëjmë? Edhe mandaj tokat kanë gjelë krytë vgjera. Rini e ka ikë? Rini shkimi as një këto, krytë kanë ikë, kemi gjelën e pjeçtë. Arsia që ka i rinia s'ka mërë, s'ka punësim, s'ka ponë, s'ka pare, s'ka kur gjo. Tokën kote punojmë, ne jika jik dalim. 36.000 lek, një kuintal pje, kimik. E punojmë ja, 17.000 lek dilimi ta punoj, 17.000 lek freza. U, as kur gjo. Uj va ditje repsisht, qish presim në alajnë, më bijet një shaj. Tre djemë kam këti me vjevi, jo vjetër. Davra, një davra, 17 milik dilim, 17 milik freza, 34, 14 mjelja, e kotë të mjel. Në maqellar, banorë thonë se kam problem edhe me furnizimin me ujë të pishëm, ndonë se ky fshat rrethohet nga malet e ka burime të mjaftueshme ujore.